Rreth 20 hektar të fshatit Sik të komunës së Pejes janë mbuluar me mbeturina ilegale që i sjellin nga katër anët e komunës, duke u shndëruar në deponi ilegale mbeturinash. Fshatarët thonë se disa herë kanë bërë kërkesa në komunë për t'i parandaluar dhe hequr këto mbeturina, por asnjëherë nuk është ndërmarrë asgjë për këtë çështje. Sen Haliti, banori i këtij fshati, thotë se janë hedhur aq shumë mbeturina, sa që janë bllokuar edhe rrugica të cilat janë shfrytzuar për bujqësi. Tu si ambient na kanë ndot më ka kret. Kret mbeturinat, jo qytetit Pejës, por edhe dugagjinit lirisht ta them, janë të hudhur në këtë territor tonë. Na kem problem me ambient, kem problem rrugë që bëjmë frytin e fushës, se na jemi fratar, për fushë e si më gjallë, dhe ato na u kanë mbyllë më shumë se 50% rrugëve. S'kem ka e bim frytin e tokës të shpia tona. Kryetari i fshatit Shaban Haliti thotë se i është drejtuar disa herë me kërkesa komunës së Pejës për këtë problem. Kem po kërkesa për mbeturina, cilët janë 15.000 kamionat të gjujtë në toka private dhe në kojit të ujnat të shtetit, Lumit, Shushica. Kem bo, të gjitha këto i kem bo, por kush nuk në ka. Kem lajmëru inspekcionin i kem thonë mu nalë këto, nuk na i kanë nalë. Kjo gjendje me mbeturina ka bërë që fermerët të fshatit të ngordhin edhe bakëti. Dikun rrëth 20 kërë dele, sot mi kanë i kanë pa qenë gjatë, si ju kanë cofë qenë gjatë, mas i kanë lindë, ose gjatë kanë abortu, ose në njëra ndëshme. E që për mu është një halë shqetsus, shumë shqetsus, a i se unë e kanë vetëm në brim të jetë të eksistencë. Demdashi, drejtori inspektoratit në komunën e Pejës, thotë se problemi i mbeturinave në këtë fshat është që 16 vite. Ky problem që është ka filluar që 16 vjet edhe unë me kompetencë plotë e thonë si e kem zvogluar. Nuk mund me garantuar që ne e kem ndërprer, po e kem zvogluar këtë dukuni të shëmtuar që po paraqet probleme edhe te banorët, edhe te pronorët. Ne i kem bo evidencimin e gjitha zonave edhe është edhe drejtorati për punë komunale është i njoftu me këtë dukuri, kem pranu dhe ankesa nga qytetarët, ne punën tonë e kem kryrë, nuk është kjo një problem i vogël, kem problem edhe në fshatra për rrëdhë. Drejtori shërbimeve publike në komunën e Pejës, Uk Selimaj, nuk deshi të fliste para kamerës. Për mes telefonit, a i tha se deponia më e madhe ilegale e mbeturinave gjendet në fshatin Sik të Pejës. Ka qindra kamion të deponimeve që janë vendosur në atë fshat. Vitin e kaluar kemi bërë një kërkesë tek fori. Në një farë mënyre jemi dakorduar edhe gojarisht që ata të ndaj dy kamion dhe një eskavator për heqjen atyre mbeturinave bashkë me kompaninë e pastrimit Ambienti. Por asnjëherë fori nuk është përgjigjur pozitivisht. Në anën tjetër për komunën është shumë ngarkesë e madhe. Duhet të hapet tender publik për heqjen e këtyre mbeturinave nga ky fshat për në deponinë e mbeturinave të qytetit. Kjo sigurisht që do të ketë kosto të madhe për shkak të distancës me deponinë në fshatin Sferk. Për të ardhmen do të jetë obligim për komunën pastrimi i asaj pjese. Por Kfori e pranon se ka pasur takime me zyrtar komunal të Pejës. Me qras ishte diskutuar edhe problemi i këtyre mbeturinave. Por mohon të ketë marrë ndonjë kërkesë zyrtare nga komuna e Pejës për ndihmë në këtë drejtim. Mund të konfirmoj se me datë 5 maj 2014 është bërë një takim në komunën e Pejës me zotëri Uk Selimaj, drejtor për shërbime publike të komunës dhe njësisë tonë. Për sa duken në dokumentet që unë aktualisht posedoj, në takim mes tjerash është folur për problemin në lidhje me deponinë e Sigës dhe është evidentuar pamundësia e komunës për të vepruar, sepse nuk posedon mjete për bartjen e dhëut, të nevojshme për largimin e mbeturinave. Sidoqoftë, nga dokumentet që aktualisht posedoj, nuk ekziston asnjë kërkesë zyrtare për intervenim, e bën nga ana komunës dhe adresuar Kforit. Kërkesë kjo e nevojshme në mënyrë që Kforit të përgatisë një plan për intervenim.